veta për të ndjekur Luiz Ejlli në Pej. Suksesi ka qenë I jashtëzakonshëm. Koncerti I tij I parë nga 54.000 persona që ka aktualisht qyteti Pejes, 2.000 veta kanë qenë vetëm në koncert. Kjo është diçka super fenomenale sepse mbase deri më tani askush nga këngëtarët e rinj nuk e ka arritur të ketë një popularitet goxha të madh. Kaq sa çka qenë ai ditës së djeshme në Pej për Luiz Ejlli. Sigurisht Luizi është ndjer I mbitur dhe I vlerësuar shumë nga shqiptarët e Kosovës.